Në një moment historik për krimin e një burimi të ri të madh të ujë të pishëm, Kalifornia ka miratuar standardet e saj të para për transformimin e ujërave të ndotur në të pishëm që do të përdoren për shtëpi dhe biznese. Bordi Shtetror i Kontrollit të Burimeve Ujore në një votim unanim përshkroi për herë të parë se si furnizuesit e ujit mund të trajtojnë ujin e ricikluar dhe ta dërgojnë atë direkt në çezma. Uji i ricikluar aktualisht përzihet në akuifer ose përdoret për ujitja dhe qëllime të tjera jo të pishme. Rregullat e reja, të cilat kanë qenë më shumë se një dekadë në përgatitje dhe janë mandatuar nga një ligj shtetror, përshkruajnë një sër kërkesash që kërkojnë të sigurojnë që mikrobet dhe kimikatet të pastrohen nga ujrat e ndotura të trajtuara. Procesi është shumë i gjerë dhe kompleks, duke kërkuar hapa të shumë fish trajtimi të mbikëqyrur nga 63 faqe rregullash të detajuara. Rregullat e reja kërkojnë gjithashtu monitorim të gjerë për të siguruar që trajtimi po funksionon. Ujrat e ndotur do të fluskohen me ozon, do të përtypen nga bakteret, filtrohen përmes karbonit të aktivizuar, do të shtyhen me presione të larta përmes membranave të osmozës së kundër disa herë, do të pastrohen me një oksidues i peroksidi i hidrogenit dhe do të rrezatohen me dritë ultraviolës me intensitet të lartë. Mineralet e vlefshme si kalciumi do të rikthehen dhe më pas më në fund ujrat e ndotura do t'i nënshtrohen trajtimit të rregullt që i nënshtrojnë aktualisht i gjithë ujë i pishëm. Kalifornia do të ndjek në këtë rast Coloradon, e cila tashmë ka rregullore, si dhe Texasin, ku ndërtua fabrike parë e riciklimit të ujit një dekadë më parë. Rregullat janë në zhvillim edhe në Florida dhe Arizona. Rregullore do t'i nënshtrohen një rishikimi përfundimtar përpara se të zbatohen, ndoshta verën ose vjeshtën e ardhshme.